Dinamika dhe soni, besoni se dinamika e zgjedhjeve me këtë fitore thellë të VMR-s do ketë ndikim edhe në kampin politik shqiptar. Qysh, çfarë specifikisht? Ja do ta sqaroj. Nëse deri para zgjedhjeve, raundit parë të zgjedhjeve presidenciale, ne besonim se VMR-ja do ketë më pak se 50 deputet, do jetë një do fitoj, por nuk do të jetë ajo fitore bindëse, dhe nuk dhe ta ketë luksin VMR-ja që të zgjedh me kë do bëj koalicion. Nëse mbahet ky trend i VMR-s, a unë pres që kjo mbështetje për VMR-n edhe më tepër të rritet, po s'ka vota në 8, do ta shifni. S'ka vota në ditën në 8 maj, besoni se VMR-ja me atë rezultat do të jetë në pozicion të zgjedh partnerin e koalicionit të shqiptarë. Dhe kjo, jo vetëm që nuk do kontestohet nga faktori ndërkombëtar, po faktori ndërkombëtar do t'jeti detyruar ta pranoj se është një mandat një zëri. Nuk mund ta kontestoni, nuk mund ta refuzoni këta mandat. Ta është dole të situata pas 8 majit. Ti e korrigjove e mali që bëhtë flasmi për analizën 24 prilit. Unë e flasë për parashikimin, kjo qëfar ta ndodhë, si mund të ndikoja? A priori i jep për parësi VMR-s, është diçka e çuditshme, se nëser, kur ka pas VMR-ja këtë të përkraje në krasim me SDS, asnjë. Më fal, mbaje fjallën që e the, thaj, jam këtu për analizën e zgjedhjeve 24 maj. Po pikrisht, në zgjedhjet 24 maj, me këtë rezultat 24 prillit. Ne duhet të bëjmë analizën pse i mori VMR-ja këto, dhe si ishin paralajmërimet tona për kandidaturën e Taravarit, e cila do ti... Po s'pëmlet të sqaroj se pse i mori. Ajo është po smundet ju futemi një herë të rezultati pas VMR-ja, kjo tregon do ta ketë luksin kjo tregon një kultur politike të bloku Maqedon se ju votusit Maqedon nuk mund t'i mashtroni siç partitë shqiptare mashtrojnë shqiptarët edhe prapë gabim jebe na ser ja do të them se gabim be narrativi anti shqiptar ka fituar LSDM-ja kjo tregon se janë reformuar shumë tezë interesante kredurimin pak ta a di që sa e dëgjoj do të thotë po mirë okay ja bën folja jo atëherë a mund të vazhdojmë LSDM-ja panduri vazhdo me Ermal Qutëm në mënyrë që ta bëni vetëm një fjalë e që biseda të jetë më e shkëlqyer vetëm një fjalë të mbar LSDM-ja fitoi për shkak premtimeve të paralizuara të LSDM-s. Premtoi se do luftoj krimin, jo vetëm që nuk e luftoi, po e thelloi. Premtoi reforma në drejtësi, jo vetëm që nuk e luftoi. Jo, lirë me meta kur jemi te komentimi i zgjedhjeve. Mentaliteti i Maqedonas nuk është reformuar. Sa herë që të shohin shtypjet shqiptarve, ma dje dhe në folklor, ata e përkrahin. O mirë, a të të flasim për rezultatet e gjithëve në kampin shqiptar. Në brevista Macedonas, ti e di mësë mirë i këtë punë edhe për habit, se ti në mënyrë të tërthort i e përkraje, ma dje, unë se këtoj. Po jo me se vëmërë e nuk kam nevoj për përkrajnë e nasiri, ka për të jodë e saj. Jo, jo, për këtë që po flasë. Absolutit. Për këtë që po flasë, ta mbaroj se unë e po flasë mas këti, ta shti po del parem. Po jo se, një të ku tre vitë në një kadronë për dërisa. Tu shti, se vëmërë, kemi mendu se vëmërë së do të ketë luksë. Ashtu ka qenë, ashtu. Asa, to se kanë ditë bile. Ata kërkuan 100.000 vota në diferencë. Shqiptarët ka qenë. Ata kërkuan nuk mashtrohen. Ata kërkuan 100 diferencë, fituan 200.000. Se kemi 30 vite, mbi 30 vite pavarësi, mbi 22 vitet marveshës orit, e cila marveshë orit ka qenë edhe një nga kushtet të kriteret e Kopenhagës. A, është përmbusha e marveshë, përveç parimit, kompatibilitetit ekonomik, e kanë edhe ata juridik, që do të me qenë shtetë stabil, do të me qenë mesaj të partnerët tanë, të aliatët tanë. Nëse ti mendonë se VMR-ja ka luksin, ta merë humsin, unë të them këtu se s'ka shansa, do kemi kriza politike, etnike, pse jo edhe atjetërën që ne jemi eksperta për atë punë. Në filet e agjerimit, muaj të agjerimit, ne kishim edhe një tubim të veteranëve të luftës. Mos harro se kishmi mbi 2000 veteranë. Jo, jo, s'ka shku, hiq, unë të them. Si ish pjestari asaj, unë të them. E dyta, ti e i shkupit, tregoj e shqiptarëve të Maqedonisë që nuk janë të shkupit, qëfar trysni kemi pas në këtu në shkup, para këti ndryshimit madhë. Ne nuk duhet tash të alujmë lojën e Maqedonasve, nëser. Kjo që tha e ti, është absolutisht skandale.